Përshëndetje, si jeni? Sot është dita ndërkombëtare kundër dhunës ndaj grave. Ha? Tani, sa herë ka rrahur burri? Burri? Po. Burri ka 40 vjeç, ka lënë mua jo të rraf. Asnjëherë. Asnjëherë. Burrat tani e varen, nuk janë gjithë burrat njësoj, duhet zoti futim të gjithë në një. Asnjëherë. Më ka dashur si ajo të. Mirë mundela, ma thuaj. Për të bërtitur, po për të rrahur jo. Asnjëherë. Asnjëherë? Asnjëherë. Tregoj kështu në mirë besim. Kam pamë asnjëherë. Asnjëherë. Mos më gënje. Asnjëherë, kur të them asnjëherë, asnjëherë. 40 vjet drejtor ndërmarrje edhe ai drejtohet një mjes sa punëtor, siç po drejtohet një grua. Si kur të keni fatin tonë, juve një të jini më të luntur të botës. Në kapat një qikë matë. E kena pas enjoj. Enjoj? Enjoj me gjithme. Po këto nuse dhe sot me që janë kohën tani? E po këta në kohë se janë të mirë, gjeninë në shpranda i rafër burat. Dhe jo, këto nuse të sorme. E duan një dru, po këshu vënqe. Do me thënë, pro dhunët. Tani, ka vajtë burrit e nusja, apo ka vajtë nusja të burri? Pushoti. E di se shtë bëj? Marë një huë edhe të hyë ku të dhëmë edhe kusë të dhëmë, marë vesh ku vatre. Burrit plotsoja qefin që da, kupto? Qarë të thotë duhet t'ja bosh, ta lajsh, ta shplajsh, me mirë kuptim? Sili babaj të ujnë të lajt. Se nuk keni qesëm këtu? Kemi, si s'kemi. Po pse, vetë lajmë atje? Jo, ore, po e ka për detyrë të të bëj uzmet. As të vedor, as nuk të shapo vetëm për qafime ke.